أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرين الله të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot. Paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dashur, të xhumon e kaluam folëm për mënyrën e qefinosjes së femrës. Sot do dalemi me një tem tjetër, me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala, se çfarë bëhet më mrapa. Kemi folur vëllezër ndashën që kur robit i ndodh në një sprovë, sprovohet me i diçka, atëhere ajo që këshillohet për te është durimi. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, innama juwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Me të vërtet që durimtarët do ta kenë shpërblimin shumë të madh. Thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, innama as-sabru inda as-sadmati al-ula. Me të vërtet durimi është në momentin kur ballafaqohet robi me sprovën. Atëherë në ato momente që ai sprovohet, atëherë e ka dhe shpërblimin më të madh për durimin e tij. E jo me fillu me ngrejt kujën, e me bërtit e me ullërit, e me fillu me folë, por se me duru, me ju mbështet Allahut subhanahu wa ta'ala. I dashmion sallallahu aleyhi wa sallam i ka këshiluar ümmetin që me thonë, nëse ndokujt prej jush, prej muslimanve, i ndodh dhe një sprov, në rastin konkret vdekja, dhe thot, inna lillahi wa inna ileyhi raji'un, me të vërtet ne jemi të Allahut dhe të ka Allahut do të kthehemi, Allahumma e gjirni fi musibeti, o Zot, o Allah, me jep mu shpërblim të kjo sprov që më ke dhanë, wa khluf li khayran minha, dhe ma zëvendëso mu me i diçka më të mirë, illa aqabahu Allahu khayran minha, vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala mas kësaj sprove do t'i sjellë diçka më të mirë. Pra në qoftë se robi mbështetet Allahu subhanahu wa ta'ala dhe i lutet atij në këto momente që t'i japi shpërblim, atëherë Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i ja kompensoj me i diçka më të mirë. Në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam ka ndodhur një ngjarje e çuditshme ku tregohet edhe durimi i madh që ka pas kjo nën. Ka qenë Ebu Talha el-Ansariu, sahabiu i profetit sallallahu alaihi wasallam, ju desh me u largu nga familja, mirë po e patlon djalin e tij smur. Kur ai ishte rrugës duke u kthy në shtëpinë e tij, djali i jep shpirt. Dhe gruaja e tij, Ummu Sulejm bintu Milhan, u thot njerëzve të shtëpisë, askush i mos hapi gojën, mos t'i foli Ebu Talhas që fëmija ka ndru jetë, por se do t'jem unë ajo që do t'ja jap ati lajmin. Do më thonë gruja, u thot kush ishin në shtëpi për njerëzve familjes, as kush i mos t'foli, do t'ja jap unë vetë lajmin ati. Nese,
Vjen Ebu Talha në darkë, në shtëpi, kjo i jep pushimin, i përgatitet ashtu sikur se i përgatitet gruaja burrit vet dhe flejnë, gjumë, kalojnë atë natë. Të nesmen, ku ngrehen mjes, i thot, ajo, po në qofë se na njoni le emanet këti, i diçka. Edhe masi farë kohë ta kërko, atë vjej në ty me ta kërkuaj, jo thot, ka hakun e vetë, ka drejten e vetë. E për mirë thot, Allahu subhanahu wa ta'ala, atë që ta kishte lënë amanet këty, për fëmijën, e mori. Nëse u mërzit Ebu Talha, se i thot, si ka mundësi që mu të mdesi djali, edhe ti më përgatitesh, më solitesh, në atë form. Do më thënë kishin kry mardhënjët bashkërtore. Dhe shkon të këprofeti sallallahu aleyhi wasallem dhe ja të regon në gjarjen fije për pesi i ka ndodh. I thot profeti sallallahu aleyhi wasallem, ju dhont zoti bereqet në atë natë që keni kalu. Nese, mbas në atë natë e kishte shkujt Allahu subhanahu wa ta'ala që të kishte të ngeli me barë Ummu Sulejmi dhe i lindi fmi që javejnë emrin Abdullah. Ky djali javejnë emrin Abdullah. Mas i rritet dhe martohet Abdullahi, i jep Allahu subhanahu wa ta'ala 9 fmi. Pra nipat e Ebu Talhas, pra këti fmije që lindi për shkak të asaj nate, i jep Allahu subhanahu wa ta'ala 9 fmi. Të 9 këta hafiza, bohen hafiza Kurani. E mësojnë Kuranin për menç. Duaja që i boni profeti sallallahu alaihi wasallam që me i dhonë bereqet ke ky fmi. Edhe me të vërtet i begat se Allahu subhanahu wa ta'ala i dhuroi këtij fëmije 9 hafiza. Duhet me ditë vëllezër dashun, dhe ndoshta kemi thënë që në asnjë moment nuk duhet që me vonu xhenazën, por se duhet sa më shpejt që me e përgatit dhe me varros atë. Gjejmë shpesh herë midis nesh që mund vonohet xhenazja ndoshta edhe me ditë. Dhe kjo është në kundërshtim me sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe në qoftë se ka në një larg, edhe me hardh nuk është se ka për ta ngjall. Nuk është se ka për ta ngjall, as ka për t'i dhënë shpirtin. Ndoshta mund të ndrojë jetë robi në agim ose paradite, edhe i gjen njerëzit e vonë 24 orë xhenazën derisa të vi dita tjetër. Jo vëllezër dashun, i dashmion sallallahu alaihi wasallam, ashtu si kur se transmitohet nga Ebu Hurera, thot, esri'u bil gjinaze, shpejtoni me gjinazen, me përgatitjen e saj dhe varrosjen e saj. Fe in teku salihaten, fa khairun të kaddimu në ha alej. Në qovë se ka qenë robi mirë, ju mirësi i boni ati. Mirësi i boni kësaj gjinazja. Wa in taku ghayra dhalik fa sharrun tad'unahu an riqabikum, an qofse ka qen robi keq, atere maroni pun shpejt, do të thon një të keq që po largoni nga supet e juja, një të keq që po largoni nga supet e juja. E pse kjo? Sepse vëllezën të dashun, në momentin që robi varroset e ka qen rob i mirë, atëherë atij do t'i hapet një dritare nga ana e djathtë, ku do të shikoj vendin e ti në gjennet. Dhe thot, Rabbi eqimis sa'a, o Zot boje kiametin. Se kur shef robi mirësin, do me shku sa më shpet ke mirësia që i ka përgatit Allahu subhanahu wa ta'ala. E në qoftë se ky ka qenë një robi keq, atëhere i hapet një dritare nga ana e majt, ku shikon vendin e ti në zjarë gjehenemit, në rujt Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe qëfar thot, atëhere i hy fryka, se edin që po u bo kiameti,
Atëherë ati në zjarë gjehenemit ka përçku dhe thot, o Zot, mos e bë kiametin. Pra në qovë së është robi mirë, atëherë për e qoni ke mirësia Allahut subhanahu wa ta'ala dhe nuk për e vononi. E në qovë së është robi keq, atëherë për e hiq një qafet sa më shpet. Zoti me madhnin e vetë në rujtë. Po ashtu nga Ibni Umeri radiallahu anhë, transmetohet se i dashmi Allahut sallallahu aleyhi wasallam ka thënë, i dhamata ahadukum fela tahbisu, nëse vdes ndo njeri për jush, atëhere mos e ndaloni atë, mos e mani gjatë, wa esri'u bihi ila al-qabr, dhe shpejtoni që ta varrosni sa më shpejt atë. Pra ne vlezën dashun, ne gjejmë që në librat e fikhut, të jurisprudencës islame, gjejmë që dietarët thonë që lejohet me u varros natën. Nështë të dikush mund të ketë një gjuqë, o keq me u varros natën. Jo, jo, nuk është keq fare. Porse, e gjitha kjo ka qenë që në mënyrë që mos të vonohet gjenaze. Në qovë se mundësit janë, atëre sa më shpet të varroset. Sa më shpet të varroset. Dhe nështë të keni një gjuqë hadithin e profetit sallallahu alaihi wasallam, kur një gru e cila pastron të gjamin, ndroj jetë dhe sahabët e varrosën atë natën. Kur erdi dita nesme, pyti profeti sallallahu aleyhi wasallam për te, dhe i than që, o i durgumi Allahut, ajo ndroj jetë natën dhe e varrosëm pa atë natë. Dhe u thot profeti sallallahu aleyhi wasallam, e pse nuk më njoftuat mu, dhe u kërkon atyre që t'ja tregojnë profetit sallallahu aleyhi wasallam varrin e saj, dhe profetit sallallahu aleyhi wasallam i fali gjenazën në ato momente. Dhe nga kjo argument dhe argumente tjera, kanë thonë djetarët që lejohet falja e namazit të gjenazës në varreza. Lejohet falja e namazit të gjenazës në varreza. Dhe hadithi është i sakt tek Imam Bukhariu. Po ke Imam Bukhariu transmetohet dhe një hadith tjetër ku profeti sallallahu alaihi wasallam bashkë me sahabët dhe i ka rreshtu sahabët mbas veti ka fal namazin një të disa varreve që ishin aty. Pra ka fal namazin e xhenazës në varreza, edhe tek edhe me xhamat. Dhe hadithet janë të sakta për këtë çështje. Ajo që dihet, gjenazja masi gaditet, regulohet, lehet ke gratë. Mirë po këtu ka i problem. Se fillojnë gratë duke bërtit, e duke ullërit, e duke bo gjomën. Edhe kjo vlezën të dashon është një problem i madhë. I dashmion sallallahu alaihi wasallam e ka ndalu të qamen me fjalë. E ka ndalu i dashmion sallallahu alaihi wasallam të bërtitmen me fjalë, të qamen me fjalë, sidomos për gratë. Prandaj, edhe vllaznia ti këshillojnë nonat, motrat, vajzat, që mos t'u nigjohet zoni. E qamja është mëshirë, nuk po flasim për qamen. Edhe noshta robi mund qaj edhe me dënes. Amo me rrit me bërtit e me ullërit? Jo. Ka akoma më keqë, që janë disa gra, si kurse mund të ketë në një që shko mërë në njonim në ledzu kuron, vinë ca gra që me bërtit e me qame fjalë. E nësa vjen në një aty në i person i ri që me u përshëndet, op, fillojnë tak fjalët, e në mos me pas lot dhe ta bëjnë me zorë që me qa, e me bërtit. Edhe kjo është ndalume me fejë vlezën të dashun. Në asë një mënyrë, nuk duhet që me bërtit me vajtu në këtë loj mënyre. I dashmion sallallahu aleyhi wasallam ka thënë, katër gjona janë prej kohës e ignorancës, koha e ignorancës para se me ardhi islami, dhe nuk kanë përtilon ato, dhe ka përmend midis tyre vajtimin me fjalë. E sot e kësaj dite e gjejmë, mund gjesh edhe në një që është akoma më ekstrem, që i nxit njerëzit e familjes të mqani me fjalë, e të boni këtë, merrni me filonën se ato i formulojnë ato më mirë, edhe u këputën yjet kaqelli,
Jo mundzi i shpia, mundzi i jeta, ku mle, ku su mle. Gjitha këto bien në kundërshtim me caktimin Allahut subhanahu wa ta'ala. E qamja dhe mshuria është diçka ke njeriu, e ngulit me ke njeriu. Nuk jenë agur e dru. Por se ka dhe regula. Edhe i dashmion sallallahu aleyhi sallam ka qa, kur i ka vdek ati, djali ti Ibrahimi aleyhi sallam, sallallahu aleyhi sallam, ka qa kur i vdis shuni vet Ibrahimi. Mirë po, u habitën sahabët. Edhe qfar u thot profeti sallallahu aleyhi sallam? Zemra pikëllohet, sy u lëton. Mirë po, nuk e zemrejmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Në këtë mënyrë, me dvajtumen, zemrohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Nga Ummi Atije, njëra nga sahabeshat e nderume, thot, profeti sallallahu alaihi wasallam na mori neve besën. Ashtu si kurse i mori besën profeti sallallahu alaihi wasallam burrave, u mori besën dhe grave. Dhe midis gjërave për të cilat u mori besën, ishte dhe mos vajtimi me fjalë. Edhe qëfar thot kjo sahabeshe ndërume, thot që për grave që i dhanë besën profetit sallallahu aleyhi wasallam, mos me vajtu vetëm 5 veta e majtën fjallën. Vetëm 5 gra i qëndrun kësaj bese. Pra qënë kone profetit sallallahu aleyhi wasallam, nuk e majtën atë beslidhi që i dhanë profetit sallallahu aleyhi wasallam. Midis tyre ka qenë dhe Ummu Sulejm, të historinë të cilës e tregum pak më parë. Nga Ebu Hurere transmetohet el qalbu yahzin wal aynu tadma wala yughdibu ar-rabb. Kur kanë dëgjuar profeti sallallahu alaihi wasallam disa Usama ibn Zeid duke qenë me zë duke fol kur ndroi jetë djali profetit sallallahu alaihi wasallam Ibrahimi, atëherë i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, kjo nuk është prej nesh. Porse zemra pikëllohet, sy u loton, porse kurse si neve nuk e zemrojmë Allahun subhanahu wa ta'ala. Në një hadith të saktë thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, innal mayyita yu'adhabu bi bukai ahlihi alayhi. Nuk ka dyshim se i vdekmi dënohet për shkak të qamës që bëjnë të gjallët, të qamës me fjalë. Dhe duke mbledhur hadithet, shumicën e haditheve, kanë thënë dietarët që ky dënim që dënohet i vdekmi për shkak të vajtimit me fjalë ndodh kur robi para se me vdek e kalon me emanet që të umqani me fjalë. Pra nëse dikushi u thot aty në familjarve që unë kur të vdes do më qanin këtë fënyrë, e do folni këto fjalë, e do folni ato fjalë, atëhere ka bo shka, është bo shkak që për saj të këtyre fjalëve ai të dënohet. Për kundrazi, ajo që të lehet me emanet është që mos të bërtasin, mos të ulërasin, mos të shkullin flokët, mos të grisin këmishat e robat, se fillo robi në këto momente dhe merë kotum kot. Gjithashtu në një rivajet tjetër tek Imam Buhariu thot, el mejitu ju adhebu fi kabrihi bimani halej, me nuk ka dyshim se i vdekmi dënohet në varë për shkak të atyre fjalve që thuhen për te. Që jo ke qenë këshue, ke qenë ashtue, ku hike, ku mle, për shkak të në fjalve, ai dënohet në varrin e tij. Edhe kjo nuk ka qenë, kjo ka qenë që para islamit, sigur se transmetohet nga një poet që e këshillon të vajzën e tij që qante të bërtiste, thonte, fe in mitu fe fen'ini bima ana ahluhu, kur dhëdes i thot gocës vet, më qaje më vajto, edhe më lavdëro, më thur lëvdata, për ato gjora që unë i kam, që ashtu si kurse më takojnë mu. U shukki e aleje lgjibe jebënët e ma'bedi, dhe grisi robat, thot grisi robat, o bia, edhe i personi e ka pas emrin ma'bed. Pra e kishëllonte, i tregonte mënyrën se si me e bo.
Edhe kështu gje, shpesher gje ca njerës që thonë, me e bo këtë punë, me duhet me pas kujdes. Në qovë se një gjohën, ropt duke dal nga kufit, duke fillu, duke qa, duke bërtit me fjalë, atëhere, me gjetë mënyrën, ose me i largu nga vendi, nga gjenazja, ose me i këshillu me të mira, me i përkujtu se kjo nuk i bën mirë të vdekmit, dhe me i largu. E qamja është tjetër, e vajtumja dhe e bërtitmja me fjalë është gjë tjetër. Bërtit e qaj sa dushse, as yjet nuk kanë ra, as vetëm nuk je, vetëm në qofë se ti e le vetë, vetën tate. Allahu subhanahu wa ta'ala është me besimtarin, është me devoqmin. Robi nuk thot që më le vetëm, ka Allahu subhanahu wa ta'ala në çdo gjendje. Thot i dashmion sallallahu aleyhi wa sallam, lejse minna men lëto me lëkudut, nuk është prenesh a i cili, i bi me shuplaka vetës vetë. O qyqa, o mjera unë, edhe rrinë të u përplasë. A u shek kalë gjujub ose ngrisën robat. A u daa bidau el gjahilije ose vajton si kurse ignorantët. Gjithashtu një diçka akoma më e madhe transmetohet nga profeti sallallahu aleyhi ve sellem, si kurse është tek Ibn Ebi Shejbe, la'ana Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem el khamishe. E ka malku profeti sallallahu aleyhi ve sellem ate që gritz vetën, e përplas, e shkull flokot. Vëgjheha, vësha kati gjejbeha, dhe ajo që gris robat e veta, vëdda ijetu bilwejl, dhe ajo që thirë me mjerim, që malkon vetën, mjerun, e mjerun, mjerë ti, ku hige, ku mle, lafe që i genin gju, shpesh. Dhe këto, vlezën të dashun, nuk lejohën në fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Elusim Allahut subhanahu wa ta'ala që neve të na fali dhe të na mëshiroj. Elusim Allahut subhanahu wa ta'ala që mos na gjej vdekja vetëm se duke qenë musliman. Elusim Allahut subhanahu wa ta'ala që të na japi neve prej mirësive dhe begative të ti në dynja dhe në ahirat. Elusim Allahut subhanahu wa ta'ala që ti ngrej grada tona në gjennet. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ta bëj rizkun ton halal. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti largoj prej nesh fitnet e sprovat. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala në këtë dit të gjuma që ti bashkoj zemrat e muslimanve. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti alehtsoj gjdo siklet, gjdo muslimani, të shëroj gjdo musliman dhe ti alehtsoj gjdo breng e çdo hall muslimanëve kudo ku janë. Wa sallallahu wasallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha